Përshëndetje, si jeni? Duam një makinë për djalin se ka marrë patentën. Ta gëzoj djali patentën, lumë si ti për këta prindër që ke, lumë edhe unë. E, në një gjë, jo shumë dhe egzagjerua, dhe, ke parasysh. Atere, kemi dhe këtë X5-ën e 2018-ës. Po vla, jo në një gjë dhe egzagjerua, të shumë, në smere me drogë ta një X5-ën. Po mirë kam këtë Volvo-ën. Ue, qa mjeti, o burë. Ecë shpejt kjo, ecë? Ecë një motër. Që thua ore, unë e kam djalë të vetëm këtë, si do më marrë shme qafë. Jo, më të ngathët, më të ngadalë. Djalë, në është gjë tjetër, kini këtu apo... Kam Volvo-ën. Volvo tjetër. Po kjo qa shmimi ka kjo? Kjo është 10.000 euro. Da si, djalë, në është gjë pak më të lirë, e? A falni, po kjo është me lira që kemi. 10.000 euro... S'kemi një ashtë u lekta si, në një pak më të lirë. Po, deri më sa keni ju? Po, deri në 800 euro. 800.000 lek, ore, qatë? 800.000 lek. Nuk ju ndihmoj do të më falni. Ska, e? Ose jo, kam një, po nuk e dija shkon me formatin e qunit. Po, ta shikoj njerë. Dakor, ta shoj. Hajde një. Ja ky është. Qa talni trapin ju tani me mua? Pse? Po ku i kito në shkollu me atë talin gjithë me mua, qa thoni ju? Se zho, po u ka vajt 25 vjetë në shkollu është zotri, 25 vjetë në këmë. Po ajo secën fare, qa është ajo? Po mirë bën që secën, pse nëzitoti? Pastaj ka edhe karocët keqen mami, do marrë në një shoka, në një shokja. Ore, tu marrë që 1.000 lek të që shkollë, besh biznesmen. Bravo. Ta marim? E marim. 800, 800. 800, do e marim. E marim. Këtë e bakë. Shpirti gimi ti sa e mirë që e. Si të kam yllë më yllë. Hajde që ti se kam një surprizë për ti. Hajde. Zgjidhe i makinë. Jo. Po normali dhe një, më vjen kesh, ka shanë që dashura e gjimit të cjenë kënë dhe një, më vjen kesh. Po shpirë, po nësa u njohëm. Nuk ka rëndësi zgjidhe një mjetë këtë duasht ti, do 2, do 3, ti blenë gjimit të gjitha. Gjitha. Për shpar makine e një të interesuar? Për të yllin bobe, ajo do zgjidhe këtë dojë dhe një, në qast, do ja marim. Për ti do të bështë të gjë për mua? Po për ty, unë lë... Lesht, lë gjdoj gjë, lë shtrijem të mërdhe. Do t'ju isni një sunje? Pa, okej, hajde një. Ja, urdhroni, zonjë, i kemi gjitha fringo. Fringo farë! O, zemër! O, sa mjeti! O, shpirt këtë tua! Këtë, do e marim. Po, nuk do një ta provonit njërë të bënit një gjiro. Po, qa gjiro, qa prove, unë ka marrë të auto, mata vla, e diku viun, a je mata ti? Po, mata jam. Auto, kush është auto? Ja, kjo këtu. Kjo këtu, këtë dua edhe unë. Dakor. Do e marrim. Nesër në orën 9, na ke këtu bëj gati letra, se do vim da marrim vemi dhe noteri e mbyllim të muapet. Në regu, miru papshim. Miru papshim. Miru papshim. Ha, të pëlqen, të pëlqen, apo do ndoj tjetër? Jo, jam o këtë, të pëlqen shumë. Shumir, të do marrim. Do vim nesër, ha? Miru papshim. Kje qenë zëmë, të normalet e së të letë në mund. Alo. Mirë mëgjesi, zotri. Jam a i quni nga automata. Kush? E këshim lëmë për nora 9 të noteri për X5 në zonjës. Me zonjush mbarova punën. Shiko që, se do të vi prapë kur të kem zonjush tjetër. Okej, zdo e marim, mbarova punë. A, qa. Si jeni? Qa bërë?
Mirë? Kam para të benzinezia të së klasit. Ah, pa, pa, qa mjeti isha i mirë. Ja ka marrë vetë Post Malone si ja ka mblerë në Zvicër. Qa thuar? O, pa, super mjetar, me sistem ngroje, me sistem ftoje, me masaje, orë talandeze për gjoksin, për bythkat, për të gjitha, orë nuk ka nevoj fare për reklame, pa, pare punë. Sa, sa vete, sa shko? Shiko, ta sjell njërë tu, ta shikoshe, pas ta e diskutojmë, shkini, ja ta sjell. Ja, mosh zotria, rusha, ja, 10.000 euro e ke, me siguracione, me letrat bëra, me gjitha, bombë, mërë bombë. Shumë i bubur duke të balaj, nuk e... Ore, mjetë po të them. Ta, kishim bërë një gjirë, si po. Ore, po, ha, ha, ha. Ti apun, e? Pa, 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 qfare që i shkalla. Mire, unë po të them akullore, super mjetore, unë do të ambaja vetë këtore, po më dollë një dy punë dhe ajtë po të ashestu. Po ja taksiratim, fatim da një dhe fajun. Êshtë e shkruar, po, po, fatiot. Një ndertë, të ndaloj që deri të marketit bëjmë paqetën, nuk vonojmë. Jo, mo, po vetëm mos u vonon shumë, ke parasysh. Jo, nuk vonojmë, ja, këtu, direkt. Pak shpejtë, të lutë. Ma bë Allah, Allah, bleva ca gjera se isha që isha një rrugë dy punë kush del prapa staj. Po mirë, s'ka që vetëm ta mbyllim si muhabete, ke parasysh. Jo, do e mbyllim, garan që do e mbyllim, se mua më pëlqen, se unë kam dalë shumë këto kohë, kam parë edhe bencat të tjerë, po si ky nuk ma ka mbushur syrin as një. Ore, ky jo vetëm që ta mbush, ore, ky ta derdh fare. Unë po të themoj ka kilometrat e veta, me CRS, CLB, ABS, KRP, KRN, KVRK, të gjitha. Një sekund. Alo? Here va! E, këtu në lagjen jam edhe unë Aliden, po testoj një super mjet. Ku jeti, aty e? Erdha. Qërë? Të marim qik këtë shokun se është mjeshtër, meri vesh edhe aji nga makina të shumë i mirë, për një opinion të dytë, kupton? Po mirë më vlatja e provove, kjo është super mjetë, anë qërë? Jo, super mjetë është unë të besoj, po ta kishi marrë edhe atë edhe. Po mirë më hajtë. E ke besdi? Jo, hajtë. Super mjet, e? Halal! Se? Akullore, halal! Halal! Si, bravo! Mirë? Ja, kjo është do të rria që... Si, e? Ta hape qik bagajzi? Po, e hapun, ore? Hape qik! Se duhet të hapur bagajzi? Testojmë qik sa i madhës! Kjo është usta, është mjeshtër vetë dhe i teston në nëllësishëm në gjdo gjërë. Kjo është e kolauduar, kjo është super... Gjago, gjago, bagazi madhë, bagazi madhë. Ka vënd edhe për dy tjera, ore. Që, me buton? Me buton. Ta bim një gjiro, va. Ta shtroj mirë. He? Të dalim njërë në autostradë. Ne gjiro ishim dhe më tani, po. Po mirë, o hajtë. Do gnaqesh. Super vjeto, ne. Arës. A qa gazi që ka dhe... Vete me avasht keqen se më zëmua në njërë. Do e blesh? Po, se di ta mendoj edhe pak, pak fare do me. Qa të mendosh më vla në erdhëm rinës? Erdhëm? Shire erdhëm rinës. Oke, të hapim kraun këtu edhe flasim që ke diskutojmë, oke? Në regu? D'akord, d'akord. Po se përziti? Po jo më... Po gja mjetësh? Mjetësh. Shkesh, nuk e qa thua. Ma, mjetësh. Unë them da marrë. Mjetësh. Unë them da marrë. Edhe unë ashtu them. Unë thëmë ta marrësh lasi. Ha? Ta marrësh qatua, është super mjetë o buritevë. Ta marrë! Qa është? Më përqenë Allah, por nuk e di, nuk e di. Aj që e diskutojmë në avion. Mire këtë. Ku më? Qa avion më? Avion më. Do ikim në Gjermani, do punojmë andej ca vite, do bëjmë lekët edhe unë do të marrë telefon, do ta marrë për zotin. Qa mua kotë më sonë të ty? Do të marrë unë të. Si kotë, ne kemi ardhë me së në rinas. Po, nuk ne e mërë të mëndja që do vini me limuzin. Ha, ikëm se në iku avion. Ha, shëndet. Ring ding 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 ding. Ring ding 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 ding. Po? Alo, mirëdita. Mirëdita, si jeni? Mirë, që përqatë moral? Po, më thuaj. Keni Benz? Po, kemi C-klasë, nga 2007 deri nga ajo që doli pardje. E sa ven? Kush sa ven? Benz atore. Se qa, doj marrë shtër atë? Jore, unë një C-klasë 2007 doj. A, shumë mirë, kam një sa më erdhin a Zvicra, 10 C-kupej 2010 është super gjëndje, mund t'a kontrolësh ku t'duash. Shumë mirë, sa do ma lësh?
Po si sa do t'alo burat dhe kalon njërte dhe diskutojnë nga afër. E, mirë se do kalon. Okej, në regull, hajt. Dhe, qështje, diskutojmë që nga afër, për që mimin sa do malesh. Këtë të lore se më smurë. Bëndë që në jam a ishë folë telefon. Okej, hajt. A, nuk e mendoj akshu, që nga arës fare. Po normale, thash kam cilësi. Tani ti do malesh 4.000 euro mua, unë një do i vë gazi, 5.000 euro e marrë direkt. Qa të kuah më mjeshtër, unë 6.5 e mora vetë, si të talë 4. Hajtë se s'do prishem i tani, hajtë la diskutoj. Hajtë që qatë qatë. Ashu, në ashtë gjo shokun të bëjmë dilin. Ky televizori është shumë i mirë, po unë se duha se unë kam televizor në shpi, nuk shoh lajme këtu. Kështu që mere i që i 500 që do ma zbresh. Po, e këto kokat e sërdilive unë se mështes kur kokë rrigjit më kështu pinës drejt. Kështu që 4 koka e një 500 që tjetër do ma zbresh. Po këto gomat dhe pasyrat i eqë? Jo, që shdo ishtë gomat i, po pasyrat e mund të ishtë të dyja më lërve në të mua se më delem të pronë. Kështu që aty vajti ku të thashun të 4.000 euro, mire lë, hajtë dyllë se kam 700 klient dhe kam po. O, dha, po pike me mua, hajtë dyllë lafosin mine e bëjmë, kam e i propozin. O, mjeshtër, po pritë se s'ta është gjenë më kryesore. Ha, mor, ha, më thuaj. Do t'a bëje me kleringë. Unë jam ka sapë, ka mishtë, mirë, mishtë, freskë. Ore, je mirë nga mend e kokës ti mua 7.000 euro mishtë do m'japsh? E, ore, po shi ku shyqka, se me këtë t'il fiton t'i vla, se ti një benz do m'japsh mua. Unë do t'jap mishtë kreci, mishtë lope, mishtë vici, koka, mulqi, kukurec, qarë duash t'i vla. Mirë. E, mire ka. Po jemi vegetarian. Ajt, e, po lakra, ore, udhra, qep, joma. Jo, e. Gjuna, ishi mirë kë benz. Duat dhe një makinë drejtë se më shmërzitur e që ka. Po pa tjetër ulluni? Falem deri. Për qëfar makinë jeni interesuar? Po se di se jam i qimin dileme, thënë drejtën. Po preferoj diçka tek ngjyra blu, ose bojqili, ose qiklami. Shikoni zaj, ngjyra nuk ka probleme, regulojmë, rëndësi ka marka, që ta dim ku varioni me qmime. Qiko, mui nuk mi intereson fare as qmimi, as marka, mi afton tjetë e bubër dhe komode. Po pa tjetër ne kemi makinat e fundit, me bluetooth, me sensora, me qitë. Po pasyrat si ka? Me elektrike. Po se nga ato që të nxjerrin të shëndosh? Po jo, moj zonë qarë thua, ne e kam një Volvo të bardhë shumë e bukur. Do një ta shikojmë një? Po. Okej. Ja, kjo është Volvo, automatike me kamerë parkimi me gjitha. Kjo puna e kamerës është plus e mdimo me TikTokun. Është pak e madhe për mua, duat diçka më të vogël. Po ky Fordi për shembull është i fortë ekonomik. Ekonomik? Po jo, pastaj se m'del nami mua që marr makina ekonomike. Çfarë? Po çfarë mund t'ju pëlqej ju zonj, më thoni. Si e ka ajo makina që ka ja 4 topa? 4 topa? Për Audi e keni fjalën? Po Audi. Po kam një këtu. Ja, Audi është po. Po zonj, si ju duket? S'është e keqe jo. Po normale, un kam sasi, po kam dhe cilësi. E po këtu lambën këtu për që ma nëzirë kjo? Ajo të regon që ke ndezur dritat e jashtme. Po kur i ndeza unë ka qëllë si jashtë? Jo, ka si opcion makina, mos u shqetësën. E po më pëlqen, shumë më pëlqen, edhe më shkon. Të shkon shumë edhe me fustan. Po, ka ma bëj një foto. Po, pa tjetër. A, pa, pa. Më ta shumë. Shikoni? Ha? Shumë e bukur. E po, sa kushton kjo? 15.000 euro. 15.000 euro? Po jo, unë kam bërë ndërmend të shpenzoj vetëm 5.000 euro tani. Qërë thoni moj zonjë, 5.000 euro ju bën celularit, talen ju tani. Dhe me thënë zbëhet për 5.000 euro. Po normali zbëhet, kjo është super makinë. I sigur? Po normale, qa 5.000 euro thonë. Pa më mirë, ja ku i kesë, do më ja 15.000 euro. Shumë falem derit. Tak zonjë, jeni shumë e një. Falem derit. Miru pafshim. Miru pafshim. Mirë gja Gjimir, për pensionet meren të dyqanin gjitur. He, di se mora u, që adhin mua ti. Pa dulu, ulu, ulu. Unë duha të blej makinë. Qa makinë do? Gjakua të shiron të marri një 220, si kë këtuja. Kini këshuari. Aha,
Që? Tu t'ka ngellur sati ty. Mor po unë e tua me se zbet. O Gjaxhi, nuk e gjendot si ajo. Edhe po e gjete bën 20.000 euro. Dryq, 20.000 euro. Njaziu e mori pardije 700.000 leka. Pa letra, pa këllaudime, pa bezi par zjore. Ishte muaj makina. O Gjaxhi, ka ecur teknologjia. Do të tregoj unë një të rrisja i? Po unë nuk doja të shpezoja e shumë. Po që po që e miro redu e marë. Se kam nostalgji për të loj bencash. Ajt ta tregoj se kam një. Të ma tregoj në qyshë mund ma tregoj. Ja, kjo është Gjako. Qire, me Serdilje Lëkurqe, e? O, Lëkurqeni, qenë bashkije. Që që i bëni qenë dhe bashkije Serdilje nashi? Shi, shi, ku ka vaj teknologjia. Po kjo qare është kjo, harte Shqipëris më 1920 në... Jo, kjo është GPS. GP qare? GPS që të tregon rrugët që mos humbesh. Dryq, me shpia në shpi mua kjo? Po normal, e? He, po pike zese, jam e me sklerozu në res, maj mënd. Masaj. Si. Fikse, unë jam e spoliantroz. Bën mirë edhe pretensionin kjo. Mos ja fut kokë, që ka apje? Po, ka dhe apje, ja. Jo. Ka halart. Mos, ore. Qysh u apë kështu moj që vajta? Do e muar. Do e muar të bëni me për. Do e muar, ore, oh. Muar të beshe. Pashu. Ishte, ore, ishte, ore. Mire, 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 bishu. Hajde, Gjorgje, hajde. Ha, tani si do paguash? Me banka apo në cash? Nashi, u kam një propozim. Una jam celebrity, me mbamë muam ke par mua të ten kopi që kam emision. Koha për të pështetur. Po. Nashi, Gjakua të të bëj reklam të aty të të përmënd emrin, atomata, ti mërma mua benzi paleke, kupton? Edhe ti të mango përsh mua? Jo, as pak. O, Gjaje, ajde, qohu tani, qohu, se nuk pranoj unë me këshu gjera shtani, qohu tani. Por po, priti po, unë gjese, për isha ka Gjakua, para do t'jatë, me leve, qke, na, urdo, prit, na e këto, prit, na e këtoja, na e këto, na e këto, i regullë, në muroj, regullë.